Përshëndetje, ja ku jemi sërish në një video tjetër. Sot është një kohë super e bukur me diell dhe kështu jam motivuar për të bërë video të bukura. Unë në Instagramin tim, e jo në avis post vlogs, në qofse nuk më ndiqni, shkoni më ndiqni, kam bërë një postim ku ju them se çfarë doni që të hap për mëngjes, për drek, për dark, kështu që ndjekësit në Instagram do të kontrollojnë gjithë ditën time në të ushqyer. Shohim se çfarë kanë votuar ndjekësit për mëngjes. Mëngjezi është tradicional, nuk doja që këtë mëngjez ta bëja në shtëpi, por të shkoj diku, t'ju marr dhe ju me vete, prisni këtu dhe shikoni se ku do të jetë mëngjezi tradicional. Sapo kemi mbërritur tek Tradita, një restorant shumë tradicional këtu në Pogradec, kështu që hym brenda dhe shohim se çfarë do zgjidhet për mëngjez. T'ja tregoj pak tani menun, palçë koke, tas e bab qofte, kukurec, kolofatse, peshk, gjithsesi për mëngjes të shohim çfarë do marrim, do një paçë ose një asebab ose një pilaf. Ja dhe zjarri ne kemi bubulak, është super ngrot këtu, është një ambient shumë i ngrot dhe i këndshëm. Mua sapo më ka ardhur tas çebapi dhe mëngjezi im do jetë tas çebap. Mishi duket që ka vlerë shumë mirë. Kemi marr edhe një ujë pa gaz. Gjithashtu këtu kemi edhe spec pikant që unë kam shumë qejf dhe po i het pak. Tani me zi po pres që ta provoj. Më do të mirë. E në gjyëve pak. Dua të them që është një mëngjes tradicional, super i shishëm. Faleminderit që votuat mëngjesin tradicional. Unë po vazhdoj ta mëngjesin dhe bashkë të shihemi në treg dhe të shohim se çfarë keni votuar për treg. Tani është momenti i tregës. Unë bëra një xhiro këtë nga liçeni. Koha është fantastike, nuk është shumë ftohtë, është ideale për të bërë ecje. Por, ne tani do të shikojmë se ku keni votuar ju për të ngrënë drekën, kështu që i shohim këtu, dhe ju keni votuar që unë të ha në restorant. Dhe duke ecur, mendova që të ha diku që e kam tani këtu për ball, dhe do t'ja tregoj dhe ju. Ky është restoranti, është Resto Lunch Bar Fole, pra nuk është vetëm restorant, por gjithsesi ka dhe menu restoranti, kështu që shkojmë bashkë tani. Tani është momenti i drekës, unë dua të them që menuja ishte e pasur me shumë lëshmëri ushqimesh, për shembull ishte pasta, fast food, gjithashtu edhe çmime që janë shumë të mira në krahasim me këtë vendin që duket shumë super. Gjithsesi unë ushqimin nuk e kam provuar, kështu që po ju tregoj se çfarë do konsumoj për drek tek ky restorant. Është kjo pjata me makarona, pra janë pasta napolitana. Gjithashtu kam marrë edhe këtë sallatën Cezar. Me zi po pres që të ha, sinqerisht po më hahet shumë. Dhe gjithashtu një got me ujë. Kjo gota ka dhe akulla, si shtua dhe unë. Tani ti provojmë dhe t'ju japim një notë këtyre pastave. Janë akoma shumë të nxehta. Zjerja që ka perfekte, janë pak al dente, janë fantastike. Gjithashtu duhet ju them që këto pastat napolitana përmbajnë pomodorini, majdanoz dhe djath parmigian, por unë djathin nuk e doja. Kështu që nga super në shije. Ta njësë më ngele që tjetë, vetëm se në bëtë të mirë dhe do të shemi pak më vono të avjetë. Super, super, ambient, ushqimi, gjithçka, edhe shërbimi. Tani është momenti i mbazdites dhe të shohim se çfarë keni votuar ju për mbazdite. Unë jam në shtëpi se mendova se mund të votoni që të qëndroja në shtëpi të bëja ndonjë snack apo ndonjë ëmbëlsirë vetë, por jo. Ju keni votuar që unë të dal dhe të ha një ëmbëlsirë jashtë, kështu që ikim bashkë tani. Ka shumë mundësi që të takoj dhe një shoqen time, që e kam shumë shoqe, dhe ju mund ta keni parë në ndonjë video në time, por do ta zbulojmë bashkë, ikim tani. Dhe ja ku jemi. Përshëndetje. Jam me Rominën, me një nga shoqet e mia më të mira. Kam ardhur një pasticeri, kam marrë një donat, siç votuat dhe ju. Dhe tani ta provojmë donatin. Jam këtu te pasticeri Kanella në Pogradec. Në fakt duket super i mirë. Ka dhe një super ambient by the way. Apo hante, më fal. Po, s'ka gjë me ambientin. Mirë? Mhm. Është super. Preke. E shiko sa taze është? On do vazhdoj të ha donacin, do bëj shumë muhabet me Rominën se kemi kopa u takuar, ndërko bashkë do të shihemi në dark. Prisni këtu. Tani është momenti i darkës dhe shikojmë se çfarë kanë votuar ndjekësit në Instagram. Dhe pikërisht keni votuar që unë të gatuaj diçka në shtëpi, por sinqerisht kam bërë aq shumë sot, sa të gatuaj edhe ndonjë gjë tani nuk e di.
Nuk e di, po, nuk do ndjesha me taja kaq shumë. Gjëja që do bëj unë për dark është shumë e thjeshtë, do hash ndeçëm, do shtrys ca portokalla, pra do pilëm portokalli dhe gjithashtu mund të marr edhe ndonjë frut tjetër, ndonjë moll, ndonjë dardh ose ndonjë banane të shohim. Pra darka ime do jetë fruta, nuk do gatuaj sepse jam super e ngopur, por me fruta them se do ja dalim mirë për dark. Zgjedhim tani një portokall, këta portokallat i kam marrë që ti shtrys, çdo ditë shtrys 2-3 portokalla, se më pëlqejnë shumë. Dhe mendoj që do marrë dhe një banane. Bëjmë gati portokallin. Me zi po presi ta bëj këtë lëngu në portokallit. Edhe të pi pak, se me vërtej që ndjem shumë e fryrë dhe dua të pi një lëngë që të ma eqi pak këtë pjesën e bingo pjesë. Ndërkohë do bëj gati dhe bananen. Dhe darka ime është gati, kemi lëngë portokalli, gjithashtu dhe banane. Në fakt nuk u lodha fare dhe ju mund të thoni, ua lere çfarë gatimi është ky, por e di që ju nuk e thoni sepse jeni ndjekësit më të mirë në botë dhe e dini shumë mirë se sa mirë unë gatuaj dhe se sa shumë gatime ka në kanalin tim. Por gjithsesi dua t'ju them diçka që do të vim video me gatim në të ardhmen, pra videot në vazhdim do jenë me gatime, me lëngje të shëndetshme, me receta të shëndetshme. Kështu që me zi presë që t'i bëj dhe ato video për ju, më lini një po, një koment që do një video me gatime të shëndeshme, që ta di dhe unë dhe të bëj video të tila. Gjithashtu duat ju them që ju po më shikoni që unë kam vendosur syze, për të parë një jetën time, ju nuk më keni parë asnjëherë me syze, ndërsa ju që më ndiqni në Instagram e dini që kam marrë syze, por se si i kam marrë dhe se për çfarë i kam marrë dhe se ku i kam marrë, ndiqni tani një klip të vogël dhe kthehemi sërish këtu. Shikoni pak ku kam ardhur. Dua t'ju them që jam tek optika Mor. Unë bëra një vizitë për syt disa ditë më parë dhe fatkeqësisht doli që unë kisha një numër shumë të vogël, -0.25, dhe do t'i mbaj syzet vetëm në kompjuter kur bëj editimin, do t'i mbaj për shembull kur shikoj televizor, kur lexoj ndonjë libër, thjesht që të mos më lodhen syt. Dhe fatmirësisht nuk do t'i mbaj gjatë gjithë kohës. Dua t'ju tregoj tani disa nga llojet e syzeve që kam parë dhe në fund do t'ju tregoj se cila zgjodha. Një nga modelet është Dolce & Gabbana. Mua më pëlqen që syzet ti marr kështu me gold edhe besoj që diçka me gold do zgjedh. Syzet e mia janë gati, por përpara se t'ju tregoj syzet, do t'ju tregoj diçka shumë të bukur. Hajde këtu bukuroshe. Tada! Shikoni sa e bukur që është, si quhesh? Darla. Darla, më ndjek në YouTube ti mua? Po. Të pëlqen videot? Cila video të pëlqen më shumë? Të gjitha. Të gjitha. Shikoni sa e zgjuar, nuk zgjodhi një në veçantë, por i zgjodhi të gjitha. Unë të uroj shumë suksese, je shumë e bukur dhe të kam shumë çan. Atëherë syzet e mia janë gati, ju thash që do ta zgjidhja me skeletin gold edhe kështu veprova. Më lini një koment nëse ju pëlqejnë ose jo, nëse më shkojnë. Dhe dua t'ju them që syzet janë me blue filter, janë mbrojtëse nga të gjitha dritat, nga laptopi, nga telefoni dhe unë do t'i vendos gjithmonë kur t'jem në telefon e editim. Pres komentin tuaj sepse mua po më pëlqejnë shumë. Unë po i vete kutia, po e marr edhe çantën. Më pëlqeu shumë shërbimi këtu, kështu që ju falenderoj dhe do shihemi një herë tjetër. Mirupafshim. Mirupafshim. Ja ku jemi sërish, do pi pak nga ky lëngu i portokallit. Lëngu i portokallit është shumë i mirë për këtë periudhë, e dim që vitamina C na bën shumë mirë, kështu që ja u këshilloj që të pini sa më shumë lëngë portokalli ose nëse nuk do pini lëngun, mund tani vetëm portokallin, më bëf të mirë. Kjo është e darka ime, shpresoj që ju ketë pëlqyer video, mos harroni të bëni koment në këtë video, like dhe gjithashtu dua t'ju them që ju dua shumë të gjithëve. Paçim.